Bom ka fol që ky tjetri, që ky piçi ti tjetrit më shumë jam tu e bon çet video. Kshyrën e mas pari videon e që ti çka ka fol. Çka bën ti ta Holanda bazaj në YouTube? Ti çet video, ja vetë qysh, mos baj gore, o babush. A vetë qysh ti je niveli më i vogël i youtuberit, je i dom, kërkosh në të përzin knena, se ti nuk bën si as youtuber as kur gjë, vetë. O, vesh pak më në mes se ky na shta çka ka fol për mua, edhe ky në YouTube është youtuber, na shta edhe ky edhe ka parë sa suba, okay. Vesh pak. Hajde mëre ta lypim që tonë se nashta pale sa i famë që mësh. Vesh pak, ku është mëre? Ku e ki mëre kanalin? Vesh pak, ku e ki mëre kanalin? A, që ku e poske kanalin? A, që ku e poske? Ky kanal do të jetë aktiv nga tani e tutje 200... Vesh pak, se ky s'ko ka yti, ky ko ka fanpage. A i tu e po? A i tu e po? A i tu e po? Jo, si tu e po? Pas trej pak se tu kanë mushovo, syzat hekje dhe venja pet. A i tu e po? Ku i e mëre ti në YouTube? A i tu e po mërë që ti nuk existën mërë në YouTube? Ti nuk i e mërë kërka mërë në YouTube? O, ti i e minz, nuk existën ti në YouTube? E unë s'po muj me kuptu, ti, tu mos existu në YouTube, hiq, fara jote, nuk po shijet këtu, ti me qëfar guzimi, më thu mu, ti si e YouTuber zbesen për YouTube, ndërsa une, që 3 vite, bëj hard work çdo ditë, vuj, sa herë kum kaj di... Koj ti qip shokit atë mutra, koj sa kum bon video kërëm kon ma i ri 3 vite hard work, ti mu që me thonë sen si YouTuber. A mo ti, o vlo ti kërkun në bëllët minit si tu i s'po zem ven kërkun. A më falë mërë një me, o bro, më falë, a më falë se o abita një me se ti jeni me në TikTok i famë shëm. Edhe nash ta ki ma shumë followa se unë edhe jema i furë, më falë një, ta shpe këshirëm. A jetu e po, 259 followers a i ki, 286 i kum une. A jetu e po që edhe këtu ta palë jo shoku. Edhe plus i ki 900.000 lajka, dërsa une i kanë 8 milion. A jetu e po se ti edhe që ta followers e që a i ki nuk jetë ti i famë shumë vetë, po t'ka bon tjetër kush. Për pak se kesh taru, ku shumë një mu, ta ulen ta bazaj. E shet që edhe në TikTok mu nuk më kanë lënë rahat. Kanë bërë reporta, kanë shkujt apel TikTokit. Hekeni këtë TikTokeri ta ulonë të pikëse platforme se shumë jenë t'i dhejzë dhe me thonë followersat. Edhe kur unë e kum posë që ta kontin që e kum qelë në 2018-ën, ti nuk e di ku e konë. A bën me dit ku e konti. E ju tash jeni dollë, ju tash jeni dollë. Edhe plus unë e se kuptoj o vlo shka bën. Mazi ti bëm thumë në YouTube. Shka bën ti o vlo në TikTok. O vlo ti e mësu me hi në live stream. Nome TV, live stream, me i shoh femnat në në mosh që janë. Që faktet e mija që atë bëjnë ty. Dhe me thonë ti me që ta video që ke bon, TikTok e aty Nome TV që ke inë që i ke ngutës femnat në në mosh që i ke shojt. Ti kishe qiti që ato video të YouTube, notën e partë kishë që dhe me thonë rating plus. Që është për fëmija dhe ta kishë hik me një kanalën, se si e ti për YouTube. Oke, okay, shqipe sa për fund, mazi është videoja e fundit për...